Keni një kollë të vazhdueshme? Jeni lodhur nga kërkimi i zgjidhjeve që nuk funksionojnë? Zbuloni kurën natyrale, çajin e gështenjave. Kjo pije e thjeshtë, por e fuqishme, ka qenë një sekret i ruajtur mirë për breza, duke ofruar lehtësim nga shqetësimet e kollës. Pse funksionon çaji i gështenjave? Gështenjat përmbajnë veti anti-inflamatore dhe qetësuese, thelbësore për të luftuar irritimin e fytit. Ky çaj ndihmon në zbutjen e fytit të irrituar dhe pastrimin e rrugëve të frymëmarrjes, duke lehtësuar frymëmarrjen dhe reduktuar kollën. Përgatitja e këtij çaji është e thjeshtë dhe mund të bëhet në shtëpinë tuaj. Ja si mund ta bëni. Zieni disa gështenja të egra në ujë për 15 minuta. Më pas, kullojeni lëngun dhe lëreni të ftohet para se ta konsumoni. Për një shije më të mirë, ëmbëlsojeni me mjaltë natyral. Pijeni këtë çaj dy herë në ditë për lehtësim nga kollitja. Mos e mbani këtë sekret për vete. Shpërndajeni këtë këshillë me miqtë dhe familjen tuaj. Shëndet!